Vrasja e 68 vjeqarit Petra Gjika nga grecalia e fjerit i cili punon të sirojë në një serë në mbrostar, mbetet e ndë një mister. Edhe pse kanë kaluar më shumë se 24 orë nga një gjarja rënd, policia nuk kanë zjerë enda si informacion të ri dhe nuk bëmë me dje nëse ka të ndaluar të dyshuar për këtë vrasje. Mësohet se ditën e djeshme, policia e fjerit ka shoqëruar disa banor të zonës të mbrostari dhe vajkanit, të cilët mund të kënë dje një për njarjen. Të njëjtat burime bëjnë të ditur se në polician shoqëruar dy bari nga Vajkani dhe pasi kanë dhënë dëshminë tyre, janë liruar pasi nuk kishin asnjë djenëni për ngjarjen. Ndërkohë edhe banorë të tjerë të shumtë janë pyetur lidhur me këtë ngjarje, edhe nëse kanë patur kontakte me viktimën gjatë mbrëmjes ose natën e ngjarjes, por ende nuk ka asnjë pistë konkrete. Shumica e banorëve kanë dhënë dëshmi dhe janë larguar. Në polici kanë mbetur një roje e një prej lokaleve të zonës që ndodhet bus rrugës së vjetër Vajkan Ardenic, pranë serave ku bënte rojen pe tragjika, i cili dyshohet se mbrëmjen e ngjarjes së djeshme ka qenë me të ndjerin dhe dyshohet se mund të ketë konsumuar pije alkolike së bashku me të. 67 vjeqari Petra Gjika ishte banuas në fshatin Daullas, ndërsa mësot sa ishte vëla i krye plaku të fshatit Grecali, Vasil Gjika. Viktima mësot se jeton me bashortën dhe tre fëmijët e ti. Në vitin 2018, Petra Gjika mbeti i plaguosu në një tjetër sul me thikë, njarje e cila ndodhë në një lokal kua i punon të siroje.